Vagon të një treni mallrash me destinacion kombinatin metalurgjik në Elbasan ka ndalë nga shinat mëngjesin e së hënës. Ngjarja ka ndodhur tek zona e shkëmbit të Kavajës. Aksidenti ka ndodhur vetëm 7 kilometra larg portit të Durrësit, vend në të cilin ky tren ishte ngarkuar me skrapin porti. Mendohet se ngarkesa e skrapit, e cila në këtë rast ishte e përbërë vetëm nga skorje furrash shkrireje, të ketë kaluar në njërën anë të vagonve si pasojë kthesës hekurudhore, çka mund të ketë provokuar edhe daljen e vagonit nga transeja. Në vend ngjarje kanë shkuar të gjithë titullarët dhe punonjësit e hekurudhës shqiptare, të cilët po merren me vendosjen e vagonit në binar dhe përcaktimin e saktë të shkaqeve që provokuan aksidentin, i cili për fat të mirë nuk pati pasojë në njerëz. Gjatë lëvizjes së këtij treni ngarkuar me material skrap nga porti i Durrësit drejtim kombinatit metalurgjik, si rezultat, siç duket, dhe të lëvizjes ndoshta të ngarkesës, megjithatë këto do vërtetohen dhe do popunohet nga grupet e ekspertëve të inspektoriatit, bashkëpunim dhe me specialistë të tjerë për gjetur shkakun e vërtet. Dhe si pasojë është batuar vagoni dhe për këtë arsye është ndërprerë edhe trafiku i trenave në segmentin Shkozet Golem. Pra mendohet se batimi në njërin ka i ngarkesës? Dyshimet janë të kësaj natyre, por ekspertiza do ta vërtetojë saktësisht se si cilë është shkaku i vërtet që ka ndodhur kjo avari hekurudhore. Po kur mendoni se mund të shlirohet segmenti hekurudhor? Po punojmë paralelisht edhe për riparimin e linjës, por edhe për ngritjen e vagonit të batuar dhe shpresojmë se sot gjatë ditës, shpresojmë që sot mund ta rihapim trafikun nga mazidja. Një grup i posaçëm pune me specialistë të hekurudhës mbërriti në vend ngjarje, grupi i cili ka si detyrë parsore rivendosjen e vagonëve mbi shina, ndërkohë për arsye sigurie është bërë shkëputja e lokomotivës nga vagonat e përmbysur në anë të transes. Kjo është hera e tretë që treni i mallrave i kësaj linje del nga shinat brenda pak muajve. Shkak për këtë situatë, sipas specialistëve, është bërë amortizimi i linjës hekurudhore, por edhe i vetë trenit.